Distanca nga spitali në laborator është rreth 11 kilometra. Duke transportuar me dron, kompania pret që nga janari të shkurtoj kohën e dërgimit të materialeve nga rreth një orë në afër 10 minuta. Shpresat janë që dronët të mundësojnë transportime të rregullta në laborator nga 6 pika të ndryshme në Berlin, duke kursyer minuta të vlefshme për testimet e koronavirusit. Koha e marrjes së një rezultati është shumë e rëndësishme, sidomos kur dyshon për një të infektuar. Duhet të identifikohet personi dhe të merret rezultati sa më shpejt që është e mundur, në mënyrë që personi të vetë izolohet ose të jetë në gjendje të vazhdojë përditshmërinë. Në çdo rrugë do të shërbejnë dy dronë, të cilët ofrojnë transport 24 orë në ditë. Bateritë ndërrohen para se të shkarkohen për të shmangur kohën e karikimit. Secili dron mund të mbajë rreth 40 mostra. Nuk do të transportohen vetëm teste për Covid, por çdo mostër që duhet ekzaminuar në laborator. Qëllimi ynë ishte që të mos bëjmë një projekt kërkimor për të parë nëse kjo është e mundur. Ne thamë që nga fillimi se ky është një projekt pune që shfrytëzon aplikacionet ekzistuese. Sipas Agjencisë për Kontrollin e Epidemive në Gjermani, 175 laboratore gjermane kanë kapacitet për kryerjen e 307.000 testeve për COVID-19 brenda ditës. Çdo javë bëhen mbi 1 milion teste, disa në qendrat e krijuara të testimeve, por edhe në klinika dhe spitale. Zoti Tenning mendon se ka hapësirë për përmirësim të mënyrës së dërgimit të mostrave nga qendrat testuese në laboratore. Një situatë urgjente si ajo e pandemisë mund të sjellë ndryshime të shpejta dhe kreative. Matternet përdor një sistem të ngjashëm të shpërndarjes me dronë në Zvicër dhe SBA, por Berlini do të jetë vendi i parë në Bashkimin Evropian që bën ndërgesa me dronë. Kompania pret që më 30 dhjetor të hyjë në fuqi rregulloria e re e përdorimit të dronëve, përpara se të fillojnë funksionimin. Në rast se motori i një droni pushon papritur, pajisjet kanë parashuta. Ata gjithashtu vërejnë mjetet e tjera si helikopter. Në raste të tilla, qendra e kontrollit lidhet me operatorët e helikopterëve për të shmangur një dron që fluturon në zonën e njëjtë. Por shumica e veprimeve të dronit janë autonome. Die Drohne fliegt vollautomatisch. Dronët fluturojnë në mënyrë automatike, ata ndizën vetë, ndjekin rrugën e përcaktuar dhe aterojnë në mënyrë autonome në destinacion. Faza tjetër e pandemisë e koronavirusit pritet të filloj kur vaksina të jetë gati. Nuk ka plane për shfrytëzimin e dronëve për bartjen e vaksinave, por kjo ka mundësi të ndodhë në të ardhmen, thos zoti Norman. Matternet është duke krijuar kontejner që mund të përdoren për ruajtjen e materialeve të domosdoshme për vaksinat të caktuara në temperatura të ulta.